Në monumentin Forumin Bizantin, i njohur ndryshe si rotonda, kanë rifilluar gërmimet arkeologjike në terren pas 2 vite ndërprerje. Arkeologja Brikela Shkodra shpjegon qëllimin. Njohja më shumë e Durrësit në antikitetin e vonë, që i përket shekullit të 4 deri të 7 të erës sonë. Forumi Bizantin e cilëson si strukturën më të rëndësishme të periudhës së përcaktuar, pasi ky monument përfaqëson gjithçka. Është qendra publike e qytetit në antikitetin e vonë, shprehet arkeologja. Është një periudhë me mundësi të kufizuara ekonomike për perandorin bizantine, dhe pavarësisht kësaj, Durrësi ishte një qytet i rëndësishëm, qytet port në brigjet e Adriatikut, më i rëndësishmi në territorin e Ilirisë Jugut. Dhe pavarësisht kësaj, qyteti pajiset me një monument shumë të rëndësishëm që është qendra publike e qytetit. Ky monument përfaqëson gjithçka, të gjithë gjithçka që ndodh në qytet, aktivitete sociale, politike, tregtare, ekonomike, të gjitha ndodheshin, zhvilloheshin këtu në këtë hapësirë. Është qendra publike e qytetit në antikitetin e vonë. Për një njohje më të thelluar është e nevojshme të bëhen disa sondazhe sipas arkeologës, ndërkohë që në muajin shtator do të vijë puna në një tjetër pikë, po në zonën arkeologjike atë të qytetit. Kemi filluar me strukturën që është struktura më e rëndësishme e kësaj periudhe, Forumi Bizantin. Kemi nevojë për të bërë disa sondazhe dhe me qëllim dokumentim elementesh arkitektonike dhe stratigrafie të cilat i njohim pjesërisht. Dhe ky është qëllimi që kemi filluar në Forumin Bizantin.